Të gjithë persona që kanë përfituar privatizimin e apartamenteve me kosto të ullët për mes entit komtar të banesave nuk do të mund të shesë për të pak të në 15 vita. Qeveria ka parashikuar ndryshimin e ligjit për strehimin social, duke vendosur një ndërkushtet edhe në ngrirja në certifikatës, por edhe në këtë rast ka një përjashtim. Kur familia për arsye të ndryshme kërkon të ashes banese në brenda këtia fati, ajo detyrohet të ashes këtë banesë entit me vlerë jo më shumë se sa vlerë me të cilën është bjerë. Ky detyrim shënohet në kartelën e pasurisë për saktuar dhe në kontratën e lidhur me spalve, si pas dispozitave të kodit civil. Po ashtu, kretere janë vendosur dhe për si përfaqen, që do të jepet familjeve në nevoj në rast kur do të plotsohen kushtet e blerjes. Privatizimi banesave apo objekteve të kthyra në fond banese bëhet bazuar në si përfaqet e banimit të përcaktuara për normate strejimit si pas certifikatës familjare në momentin kur i ka lindur e drejta e privatizimit Për shkak të miratimit të një organi publik, zdo si përfaqe e përfituar mja të të normave të strejimit, do të logaritet me koston aktuale të ndërtimit. Por, kretarët e bashkive dhe drejtuesit e njësive në to, janë të detyruar të publikojnë listën e familjeve që kualifikohen për strehim social. Kjo për të bërë të mundur dhe shpërndarin e fondeve nga ministria, por për ata që nuk plëtsojnë detyrimin, do të ketë gjoba. Në këtë rast, masa dëshkimore, përsaktohet 2-4 paga mujore por edhe sa 10% e kostos së sipërfaqes së ndërtimit të papërfituar.